Të nderuar vëllezër, sot me lejen e Allahut Azza wa Jall, në këtë ditë të gjuma, dëshiroj të këshiloj veten edhe ju, me disa ajete pra ajeteve të Allahut Azza wa Jall, ku Allahu Subhanahu wa Ta'ala në drejto dhe në thot, ma lekum la të rgjune lillahi wa kara, wa qad khalakakum atwara, alam të rau, kejfe khalak Allahu sëbëa samawatin tibaka, Allahu Jelle Jelalë në këta ajete madhështore, i drejtohet njeri ju dhe i thot, o njeri, se nuk e madhëron Allahun me madhëri që i takon. O ju robër të Allahut, se nuk e madhërojmë Allahun Gjelle Gjelalu me madhëri që i takon ati subhane. Alam të rau, ke i fe khalak Allahu sëbëa samawatin tibaka, a nuk jeni duke pa, se Allahu Gjelle Gjelalu është a i cili kryoj, është a qije, pale, pale. A nuk jeni duke pa, se Allahu është a i cili kryoj tokën, Allahu është ai i cili krijoi qiejt, Allahu xhallahu ala është ai i cili vendosi hënën edhe diellin. A nuk mjaftojnë ju robër të Allahut dielli edhe hëna? A nuk mjafton zemra yte që e ka kriju Allahu xhallahu ala brenda në gjoksin tënd, e që ne ta madhërojmë Allahun te bareke ve teala me madhërinë që i takon? E në ajetin tjetër kuranor, Allahu xhallahu xhelalu i drejtohet çdo njerit prej nesh duke i thënë: Ya ayyuhal insan, ma gharrak bi rabbik al karim alladhi khalaqak fasawwak fa'adalak. O ti njeri, o ti insan, çka të mashtron ti kundrejt Zotit tënd i cili është bujar? O njeri, çka të mashtron kundrejt Zotit tënd i cili është bujar? Ai i cili me bujarinë e tij të kroi në barkun e nënës, ai i cili me bujarinë e tij të nxori në jetën e kësaj dhunjaje dhe jetove dhe angre ushqimin e Allahut dhe ecën në tokën e Allahut. Ma gharraka bi rabbikal karim, çto mashtron kundrejt Zotit tënd xhelle xhelalu? O ju robër të Allahut, çka na mashtron ne kundrejt Zotit tonë i cili është bujar, e që të shkelim prajet e xhamieve të Allahut Azza wa Jall? O ju robër të Allahut, çka na mashtron ne dhe çka na pengon ne kundrejt këtij Zoti bujar, e që balli ynë të bie në sejdë për Allahun te bareke ve teala? O ju robër të Allahut, çka na mashtron ne dhe çka na pengon ne, e që ne kur ta dëgjojmë thirrjen për namaz, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ti përgjigjemi thirrjes Allahut Azza wa Jall? O ju robër të Allahut, çka na pengon dhe çka na mashtron ndaj atij Zoti i cili ishte bujar, na i dha ushqimin edhe pijen, pastaj erdhi një moment edhe tha: ndalun nga agimi deri në mbrëmje, për hatër të Allahut Azza wa Jall. E njerëzit thonë: vallahi dita është e gjatë, e nuk kam mundësi, e kështu me radhë gjin arsye të cilat nuk do të vlejnë ditë kur do të dalin para Allahut. Pra çka na mashtron ne që ata agjërojnë para Allahut subhanahu wa taala, kur ne dëgjuam Allahun dhe tha: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, o ju që keni besuar, Allahu ka bë obligim agjërimin. Çka na mashtron ne o ju robër të Allahut? Karshi Allahu të madh xhelle xhelalu, e që na i dha pasurinë, kush prej nesh ka, e që në nxjerrën zekatin asaj pasurie? O ju robër të Allahut, çka na mashtron ne? Karshi Allahu të madh xhelle xhelalu, e që na Allahu subhanahu wa taala na i ka dhënë të gjitha llojet e pijeve dhe ne përsëri i afrohemi alkoolit? Çka na mashtron ne o ju robër të Allahut? Cila është ajo që na mashtron, e që Allahu xhellahu ala na i ka bë halal halalin dhe na i ka ndalu imoralitetin, dhe njerëzit përsëri shkojnë edhe binë në imoralitet? Pse e xhelozoni Allahun? Pse e hidhurojmë Allahun? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: ya ummat Muhammad la aghyar min Allah min an yazni 'abduhu aw tazni amatuhu. O ummeti Muhammedit, wallahi nuk ka më xhelos se Allahu, nuk ka më xhelos se Allahu, e që ta shef robin dhe robëreshën e tij se si bëjnë imoralitet, Allahu na ruajt. O ju robër të Allahut, Allahu na krijoi, Allahu xhellahu ala na nxori në këtë jetë, Allahu na i dha ushqimin edhe pijen, por edhe kthimi një ditë është tek Allahu xhellahu xhelalu, kthim në një ditë në të cilën nuk ka dyshim. Lejse bejnë kjo o bejnë Allahi të rgjuman, do të dalim një ditë para Allahut Azza wa Jall, nuk do të ketë midis nesh dhe Allahu subhanahu wa ta'ala për këthyjes. Do t'i thot Allahu Jelle Jelalu zë njërit për nesh: ja abdi, e të dhkuru jau me faal të këdha wa këdha. O robi im, atë kujtohet ajo ditë kër e veprove këtë vepër edhe këtë vepër? Ja Allah, o robim, atë kujtohet ajo ditë kër u bëthirje për namaz dhe ti nuk ju përgjigje? O robim, atë kujtohet ajo ditë
kur këtë dorë të cinë ta kryjë Allahu shkove dhe prekë alkoholin. O robi im, atë kujtohet ai muaj i Ramazanit që erdhi dhe doli, dhe ti nuk u fale për Allah dhe ti nuk agjërove për Allah. O ju robër të Allahu, sot ndoshta dikush tallet, mirë po nesër kur të dalim para Allahut, çka ti themi ati Zoti Xhelle Xhelalu? Erdhi një djalosh një ditë tek njëri prej dietarëve Ibrahim ibn Ethem rahimullahu taala dhe i tha: O imam, unë nuk kom mundësi që t'i lam mëkatet dhe gjunahet. Imam i hoxha i tha: Nuk është problem, bëni mëkat Allahut azza wa jall. Pi alkohol, shko në rrugën e imoralitetit, lene namazin, lene agjerimin, mirë po jepi përgjigje 5 pyetjeve. Tha imam, filloth me pyetjen e parë. Tha, o birim, bëni mëkat Allahut, mirë po ju në tokën e Allahut. Tha, o imam, po tokë është kite Allahut. Tha orbir, i bujsh Allahut mëkat në tokën e Allahut. Tha o imam, bjere pyetjen e dit. Tha o biri im, bëni mëkat Allahut, mos ju përgjigj urdhave të Allahut, mirë po mos e a ushqimin e Allahut. Atëra i djaloshi tha: O imam, përgjigj ushqimi është i Allahut, paja Allah Xhelle Xhelal me i ka dhanë këtë furnizim. Tha imami: O biri im, a i bëjsh mëkat Allahut dhe prap shkujsh edhe ash bukën e Zotit? Tha o imam, bjere pyetjen e tret. Tha o biri im, bëni mëkat Allahut, bëni gjunahe Zotit, mos ju përgjigj urdhave të ati, mirë po bëni mëkat Allahu Xhelle Xhelalu në një vend ku nuk të sheh ai. Tha o imam, pa Allahu nuk i fshehet asgjë në qiell dhe në tokë, pa Allahu subhanehu ve teala mbi qiellin krijesat që jetë dhe tokën. Atëherë imami i tha: O bir, a i bësh mëkat Allahut e Allahu të sheh? A nuk të rrohesh be Allahut? A nuk kemi mbare për Allahut? Wallahi, nëse njëri është në një mes të natës edhe shef se luën pragu i derës, turprohë se t'i kush t'ashe duke bë gjuna. Bile wallahi, edhe një kryes prej kryesave të Allahut, nëse është tek dritarja dhe është duke të pa, ke frike dhe turprohësh. E a nuk turprohemi për shikimi të Allahut azza wa jall? A nuk turprohemi për ati i cili na ka kriju Xhelle Xhelalu? Tha o imam, e ku mund t'i fshehemi Allahut? Tha o bir, pëpse i bësh mëkat Allahut kur nuk mundesh t'i fshehesh ati Xhelle Xhelalu? Tha o imam, bjere pyetjen e katër. Tha o biri im, bëni mëkat Allahut, mirë për kur të vjen me leku i vdekjes, thuj ndalu, unë ende nuk jem pendu, të pendohem njerë, të filluj të falem, pasaj të vdes. Tha o imam, për vdekja kur vjen, nuk mund të shtihet për edhe një moment. Ashtu si shtot Allahu Xhellahu Ala, fe idha gjaa e gjeluhum, ta la jes të khiru në saatën, o la jes të qëdimon. E kur ndë njerit për tyre i vjen e gjeli vdekja, ata nuk mund të ashtin atë edhe për një qas dhe një moment. Atëher imami tha: O bir, a i bën mëkat Allahut dhe kur të vjen vdekja dhe kur të vinë melekët e Allahut që të ta marrin shpirtin, nuk ke mundësi ta largosh atë për një qas? Tha o imam, bjerë pyetjen e pest. Tha o biri im, kur të vjen dita e kiametit, e kur të dalin para Allahut azza wa jall, e kur Allahu subhanahu wa taala ti urdhron rojtarët e xhehenemit zebanit dhe do t'ju thot: O ju me lektemi, filanin, meren edhe shtini në gjehnem. Thuj Allahu ta zogjel: Ja, Rabbi, nuk t'u qkën gjehnem. Tha o imam, pa ku ndështohet urdhëri Allahut? Tha o biri im, nuk mund ta ku ndështosh urdhërin Allahut në dunja, në atë ahiret. Pse ku ndështosh urdhërin Allahut në dunja? O ju robër të Allahut, toka është e Allahut, ushqimi është i Allahut, jemi në mbikëqyrjen e Allahut. Këtë shikim në i dha Allahu, këta dur në i dha Allahu, këtë zemër në i dha Allahu, këtë shëndet në i dha Allahu, këta prindër në i dha Allahu, këta fëmi në i dha Allahu. Pse? Pse? Ma gharrakum bi rabbikum kerim, qka në mashtron kundej këti Zoti cili është bujar natën edhe ditën pe bujarisë të ti na jep? A i kujdeset në momente dhe në qastet kër ne nuk kujdesemi? La ilaha illallah, o Zot falna dhe më shirona për mëkatet dhe gjunahet dhe mos bindje që kemi ndaj teje, ja Rabbel Alamin. Deri kur, o ju robër të Allahut, deri kur e ti thomi një ditë Allahut: O Zoti im, ku marë sot në ruku edhe në sejde,
që të të gëzoj ty, ja Rabbe al-Alemin, ilumja ilumi që e gëzon Allahun, lallah e sheddu farahem i tëvët i abdi, wallahi, Allahu gjelle gjelalu, gëzohet me pendimin edhe këthimin e robit e kallahu, më shumë se sa që gëzohet baba kër i vjen gjali për gurbeti, po wallahi, Allahu gëzohet, Allahu të donë, Allahu kërkon që ti t'i kthehesh ati, e Zoti Gjelle Gjelalu, ishpalli Davudit a.s. dhe i tha, o Davud, po ta din më katarët, se sa unë përmallohëm për ata, ata do t'kishin vdek për përmallimit për mu. O Davud, po ta din gjunahqarët, ata që moti se kanë shkit pragun e gjamis, se sa Allahu Gjelle Gjelalu përmallohët për ata, vallaj, ata do t'kishin vdek për përmallimit për Allah. O Davud, kjo është përmallimi im për ato që më bëjnë mëkate, po si është përmallimi im për ato që i bëjnë sejdë Allahu Gjelle Gjelalu. Ja ku jenë këto ditë, o ju vëzër, ja ku jenë këto netë të këti mujtë madhërishëm, zbret Allahu Gjelle Gjelalu, ja Allah, zbret Allahu te bare kjo o te ala, me madhërin dhe qenjen e ti bujare, në qilin e partë të tokës, në kohën e sifirit, edhe thot helmin mustagfiri fa agfira leh, a ka kush që do në të kthejet dhe unë të pranoj atë, a ka kush që pendohet dhe unë të pranoj pendimin, a ka kush që do në të bëhet pishman për atë jetë që e ka kalu dhe t'i kthejet rrugës Allahut dhe unë të pranoj, helmin da'in fa ujibe leh, a ka në i që lutet e unë lutjen të pranoj, a ka në i të sëmur e që unë të shëroj, a ka në i të varfër e që unë të pasuroj, o juro për të Allahut, wallahi jenë dit të mëdhaja, por edhe jenë net edhe më të mëdhaja. Andaj të shfizojmë këto dit o juro për të Allahut në gjerim, e këto net duke falë namazin e teravis, duke i bësë sejtë Allahut azogjel, pastaj edhe duke i bësë lutja ati në kohën e iftarit edhe në kohën e sifirit, dira Allahut azogjel është e qelët, e hapët, a i subhane vë tale gëzohet me ne, andaj luteni Allahun, luteni Allahun, për të mirat e dunjas të juj, dhe për të mirat e ahiret.